Armëpushimi mund të jetë i brish dhe kështu ka rezultuar të paktën në minutat e fundit, na përditëson me informacione që vinë nga mediat ndërkombëtare, gazetari i zhvillimeve ndërkombëtare Xhaveir Sherdaku që na bashkohet në studio. Duket se kemi zhvillime apo jo, teksa armëpushimi mes Iranit dhe Izraelit i ndërmjetësuar nga Donald Trump ka hyrë në fuqi, ka zhvillime në terren. Izraeli akuzon Iranin se e ka shkelur armëpushimin. Duket se nuk po mban armëpushimi i negociuar apo i vendosur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë ministri i mbrojtjes i Izraelit, Israel Katz, i cili ka njoftuar se armëpushimi është shkelur dhe është shkelur nga Irani, pavarësisht se Irani njoftoi që grupi i fundit i sulmeve ajrore në kurriz apo në dëm të Izraelit do të lëshohej në orën 7:30 me orën lokale të Teheranit apo 6:30 me orën tonë lokale, pastaj do të kishte një ndërprerje të akteve të luftës apo sulmeve të ndryshme. Nuk ka rezultuar kështu dhe pak minuta përpara është raportuar të paktën nga mbrojtja ajrore izraelite, gjithashtu edhe nga ushtria izraelite që janë përballur me disa raketa të lëshuar nga Irani, gjë e cila për ta përbën edhe një shkelje të armëpushimit të vendosur, dhe ministri i mbrojtjes Israel Katz është zotuar që do të kundërpërgjigjet furishëm pra Iranit dhe në orët apo në minutat në vijim pritet një sulm izraelit që do të vihet në lëvizje në drejtim të Teheranit. Këtë e ka paralemruar ministri i Izraelit i mbrojtjes që do të ketë një kundërpërgjigje. Atëherë armëpushimi de facto është rrëzuar totalisht, pasi palët vazhdojnë me sulmet apo me shkëmbimin e sulmeve të njëpasnjëshme mes tyre. Ka qenë Irani të paktën sipas pretendimit izraelit që ka bërë një sulm duke e shkelur kështu armëpushimin dhe prandaj nuk pritet që të mbajë, gjë që e cila ndoshta përbën edhe një tradhti, le ta themi kështu, për zotimet që i kanë dhënë presidentit amerikan Donald Trump palët, apo qoftu edhe Irani që duket sigur është pala që tashmë e ka shkelur e para këtë zotim. Një reagim nga zoti Trump ka patur, meqense i gjithë reagimi mbrëm në rrjetin e tij social Truth duke i uruar të dy palët për arritjen e këtij armëpushimi ishte goxha i gjatë, teksa shpresonte dhe i bënte thirrje të dy palëve për ta respektuar atë. Ndërkohë Irani nuk e respekton, Izraeli premton hakmarrje dhe kundërpërgjigje. Një reagim nga Trump teksa pritet të niset apo është nisur drejt Holandës aty ku do të mbahet samiti i NATO-s? Pritet të niset drejt Holandës ku do të mbahet samiti i NATO-s. Natyrisht që periudha kohore që aktualisht është në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse është ende natë atje, padyshim që nuk i mundson presidentit amerikan që të bëjë një reagim, pasi është edhe një zhvillim i minutave të fundit. Duhet të monitorojmë nëse zoti Trump do të ketë një reagim apo ndonjë këshill qoftu për Izraelin për t'i dhënë një mundësi paqes që theksoj që tashmë do të ketë një paqe të përhershme në lindjen e mesme. Sipas zotit Trump, lindja e mesme, siç e dim, është një vend i konflikteve të përjetshme dhe Trump zotua që ka arritur atë paqen e përjetshme në atë tokë, por nuk po rezulton kështu, pasi kemi edhe vazhdimsi të luftës 12 ditore dhe tashmë është dita e 13, paktën nëse i numërojmë me ato shifrat e dhëna nga presidenti amerikan Donald Trump, dhe do ta presim kur të mbërri, kam përshtypjen në Holandë, që do të jetë edhe reagimi i parë në mos edhe gjatë rrugës përmes rrjetit të tij social Truth Social lidhur me këto zhvillime, por e rëndësishme është që të kuptohet nëse do të jetë një orientim i Izraelit që të vetë përmbahet për të vazhduar këtë në pafundësi, pra këtë shkelje të armëpushimit, apo do të ketë ndoshta edhe, siç e pam edhe gjatë fundjavës, një rreshtim drejt krah Izraelit për të goditur edhe më fort ndoshta Iranin. Donald Trump pritet që të udhëtojë drejt NATO-s, atje ne e tham do të diskutohet gjërësisht edhe çështja Izrael-Iran. Megjithatë, nëse flasim për reagimin e ndërkombëtarëve të tjerë, janë rreshtuar në krah të tij, për shembull ka qenë sekretari i përgjithshëm i NATO-s, ai që do të mirpres liderët e vendeve anëtare të NATO-s, që është shprehur pro sulmit amerikan. Më lejo të rikthej shkurtimisht çfarë ka thënë Mark Rutte, ka shkelur apo jo SBA ligjin ndërkombëtar me sulmin në Iran. E ndjekim dhe i sjellim të gjitha reagimet pas pak. Kur bëhet fjalë për qëndrimin e NATO-s ndaj programit bërthamor të Iranit, aleatët kanë rënë dakord prekosh që Irani nuk duhet të zhvillojë armë bërthamore.
Aleatët i kanë kërkuar vazhdimisht Tiranit të përmbush detyrimet e tij ndaj traktatit të mospërhapjes së armëve bërthamore. Në të vërtetë le të përqendrohemi tek më thelbësorja këtu. Frika ime më e madhe do të ishte që Irani të zotrojë dhe të jetë në gjendje të përdorë dhe të vendosë një armë bërthamore, dhe kjo do të ishte një kapje për Izraelin, për të gjithë rajonin dhe pjesën tjetër të botës. Kjo është arsyeja pse NATO ka thënë se Irani nuk duhet të ketë në dorë një armë bërthamore. Unë nuk do të pajtohesha që kjo është kundër ligjit ndërkombëtar ajo që bëri SBA-ja. Plani i investimeve në mbrojtje që aleatët po bien të akord në Hag prezanton një bazë së re, 5% të produktit të brendshëm bruto, që do të investohet në mbrojtje. Ky është një hap i madh që është ambicioz, historik dhe themelor për të siguruar të ardhmen tonë. Dakor, ishte rute që thotë që Amerika nuk ka shkelur asnjë ligj ndërkombëtar duke sulmuar Iranin, pavarësisht se çfarë shkaktoi dhe çfarë jehoi më pas. Të gjithë kanë qenë në të njëjtën linjë? Faktikisht ka pasur edhe nga ata shtete të rëndësishme, do të kujtojmë këtu Francën që ka pasur një linjë disi distante nga ky qëndrim i shprehur nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte, ka qenë vetë presidenti Emmanuel Macron, i cili ka përdorur një gjuhë ndoshta distancuese për këtë deklaratë mbështetëse për sulmin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të kujtojmë këtu që përpara kësaj deklarate vetë presidenti Emmanuel Macron ka biseduar me homologun e tij iranian, duke i shprehur atij ndoshta edhe shqetësimet për gjithçka çfarë po ndodhte, por kjo ka qenë pas sulmit amerikan në 3 bazat bërthamore iraniane, ndërsa për t'ju kthyer edhe reagimit më të fundit të presidentit Emmanuel Macron, ne kemi shkëputur një pjesë të fjalës së tij dhe ju ftoj ta ndjekim. Nëse kemi presidentin francez. I have the honor to welcome the President of France, Emmanuel Macron. Si on peut considérer qu'il y a une légitimité à neutraliser. Nëse mund të konsiderojmë se ka legitimitet në neutralizimin e strukturave bërthamore në Iran, duke marrë parasysh objektivat tona, e them se ky aksion nuk ka kornizë ligjore. Dhe kështu duhet të thënë ashtu siç është, nuk ka legitimitet në këto sulme. Edhe nëse Franca ndan objektivin për të mos e parë Iranin të pajiset me armë bërthamore, ne kemi konsideruar vazhdimisht që nga fillimi se kjo mund të arrihet përmes mjeteve diplomatike dhe teknike. Unë besoj në sovranitetin e popujve dhe integritetin territorial. Unë besoj në të dhe në Ukrainë, dhe vërej se të gjithë e besojmë atë meqense e mbrojmë atë. Pra kjo vlen kudo në botë. Nuk ka standarde dytëfishta. Nuk mendoj se mund të zvendësosh një popull për të ndryshuar udhëheqësit e tij. Dhe kur shikoj historinë moderne të kohëve të fundit, mendoj se sa herë që është bërë kjo zgjedhje, cila do të qoftë legitimiteti i qasjes fitestare, mund këtë pasur disa. Ndonjëherë kemi bërë një gabim, për të mos thënë një faj, dhe kjo kurrë nuk çoi në një stabilizim të madh. Isha në kontakt me të gjithë udhëheqësit e rajonit dia dhe nuk dëgjova asnjë lider të qetësuar nga ajo që po ndodhte. Prandaj mendoj se nëse do të ketë ndryshim në regjimin e Iran, ai duhet të jetë produkt i vetë popullit iranian dhe jo i bombave. Il pouvait y en avoir parfois. Dhe meqense e gjithë vëmendja ndërkombëtare sot do të zhvendoset në Amsterdam të Hollandës, atje ku mblidhet sot dhe nesër në fakt samiti i radhës i vendeve të NATO-s, ka patur një tjetër deklaratë të fortë nga Mark Rutte, sekretari i përgjithshëm, por këtë herë për efektet që një luftë e mundshme që do të zgjaste, siç edhe po ndodh mes Izraelit dhe Iranit, çfarë impakti do të kishte edhe në rajonin tonë, në rajonin e Ballkanit, dhe vëmendja na shkon menjëherë te Kosova dhe Serbia. Ka qenë një deklaratë faktikisht e drejtë për drejtë dhe shumë e qartë e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, i cili natyrisht ka shprehur shqetësim për pikën më të cënueshme sipas aleancës veriatlantike në kontinentin evropian, që është edhe rajoni i Ballkanit perëndimor, me 2 pikat më të nxehta që aktualisht janë Kosova dhe Bosnia dhe Hercegovina. Ai ka theksuar qartë dhe hapur se në Kosovë gjenden forcat amerikane, gjendet trupat e NATO-s përmes misionit të KFOR-it, gjithashtu edhe në Bosnjë-Hercegovinë gjendet po ashtu një mision tjetër që është EUFOR, që gjithashtu do të garantojë sigurinë e Bosnjë-Hercegovinës, prandaj ka theksuar që nuk ka hapësirë për panik pasi këto 2 misione të fuqishme ushtarake, njëri në Kosovë dhe tjetri në Bosnjë-Hercegovinë, do të garantojnë sigurinë për të gjithë qytetarët dhe nuk duhet të shqetësohen pasi nuk do të ndodh asgjë, pavarësisht se shqetësimet nëse do të konflikti në lindjen e mesme do të bëj global, do të merrte edhe për masa më të mëdha, pa diskutim që do të kalonin një fazë tjetër, dhe prandaj në agjendën të NATO-s është miratuar edhe rritja e shpenzimeve ushtarake për 32 vendet anëtare këtu përfshirë edhe Shqipërinë, që do të shkojë në kuotën tashmë 5% të prodhimit të brendshëm bruto që duhet të shpenzohet për mbrojtjen e secilit shtet. Ky është objektivi kërkuar nga Donald Trump, por do të shohim nëse do të ketë diskutime në këtë samit 2 ditor në Holland. Xhavier, faleminderit për zhvillimet më të fundit.